Festat e 28-29 nëntorit janë kremtuar edhe nga Shoqata Gora së bashku me organizatën e dëshmorve. Asistuar në këtë ceremoni titullar vendor si dhe antare kryetar shoqatash në qytet. Jemi mbledhur sot këtu festuar dy data lapidare në historinë e popullit tonë, në historinë e kombit tonë. 28 nëntorin, ditën e pavarësisë, dhe 29 nëntorin, ditën e çlirimit të Shqipërisë. Jam shumë i nderuar që jam i ftuar në dy shoqata patriotike që funksionojnë në Bukates, siç është shoqata e familjeve të dëshmorëve dhe shoqata Gora. Ju falenderoj për ftesën dhe me që jemi në fundin e vitit edhe në prag të dy festave të mëdha që ka Shqipëria, që është 28-29 nëntori, ju uroj të gjithëve gëzuar festën. Jo vetëm të festa, po edhe festën e Krishtlindjes dhe vitit të ri, qoftë një vit i mbarë për familjen tuaja dhe qiu do zeka. Takimi i fundit me shoqatën Gora është bërë në majtë të gurit të Kamjes. Kështu që si qëndron ai gur atje në majtë, kështu do të qëndrojë edhe shoqata Gora për të gjithë. Nëse jemi në prag të festave të 28-29 nëntor, unë dua që të gjithë së bashku, jone po dhe si kom, jemi gjithmonë të përhullur para atyre vlerave të jashtëzakonshme që kanë dhënë jetën që ne të jemi në këtë ditë që jemi sot. Gjithashtu dua t'ju falenderoj të gjithë ju, të gjithë ata që i respektojnë këto vlera të jashtëzakonshme. Në emër të kryesisë të përgjithshme të shoqatës ardhëtare kulturore Gora, kam ardhur të përshëndes këtë veprimtari për kujtimore kushtuar 28-29 nëntorit. Si ngjarje me rëndësi historike në krajinë e Gorës, po dhe në shkallë vendi. Kam kënaqësinë që në këtë ditë kaq të shënuar, ditë lapidare së 28-29 nëntorit, të përshëndes dhe të uroj Gorarë kudo që janë për atë kontribut, për ato vlera të atilla të cilat i kanë bënë nderë jo vetëm Gorës, po gjithë Shqipërisë. Sot jemi mbledhur në diçka të cilën duhet të themi të vërtetën. Dëshmorët janë ata që na kanë mbledhur dhe me respekt për ulemi para tyre, për të thënë që ata kanë vënë çdo gjë me themel për këtë jetë që ne jetojmë sot. Gjatë ceremonisë nderuese u shpërndan certifikata mirënjohje për të pranishmit, aktiviteti u shoqërua me këngë për flamurin dhe adheun.